Në rast se, e zëm se bëhet ky reformimi sistemit shëndetësor, a do të ndikoj ka do të ketë një efekt të menjëhershëm tek zhbërja dhe të zhdukja e korrupsionit në kushtet ku rrushfeti është kthyer në një kultur, nëse do mund të shpreshim kështu. Do ta ndihmoj kjo një, do ta ndihmoj kjo një mjek të mos marrë më rrushfet? Efektet të menjëhershme nuk ka, dhe në sistemin shëndetësor nuk ka masa magjike që ti fillon të punosh sot dhe efektin e sheh nesër. Për këtë arsye kërkohen qeveritar dhe kërkohen drejtues që të jenë vizionar dhe të mendojnë në mënyrë strategjike dhe jo të mendojnë sot për nesër. Sepse në qoftë se do mendojmë sot për nesër, është se ajo që pam sot, pra që shkon policia dhe arreston kolegët, sikur po arreston dy vrasës. Ata në rast të parë prezumohen të pafajshëm dhe mua më ka ardhur jashtëzakonisht të keq kur kam parë emrat e tyre në media dhe fotografitë e tyre në media, sepse kjo është jo etike. Ai është një person i cili prezumohet i pafajshëm në të gjithë botën. Në Gjermani, ku unë jetoj dhe punoj prej vitesh, arrestohen kriminel dhe deri në momentin që nuk janë gjykuar, madje edhe kur gjykohen, nuk i sheh fotografitë e tyre. Në qoftë se shohim fotografit nga janë ku dënuan në Amerikë, ku dënuan personat që ishin të rrethit e Epstein, që ishin u dënuan për përfshirje në skema të abuzimit seksual me minoren, dhe kishim vetëm grafikat e tyre, nuk pam një fotografi. Pra, këtu ka një etik në mënyrën se si trajtohen këto çështje. Në qoftë se ti arreston një mjek me daullë dhe me kamera, dhe këtë e prezanton si luftë kundër korrupsionit, ti nuk je duke bërë gjë tjetër, veçse je duke i hedhur syve qytetarit shqiptar, sepse qytetari shqiptar nuk përfiton nga arrestimi i atij mjeku. Qytetari shqiptar përfiton nga reformimi i sistemit. Pra në qoftë se do të ndërtosh një shtet të përgjegjshëm, duhet të reformosh sistemin, duhet të rregullosh të gjitha ato shtylla që unë përmenda më lart, përfshi dhe digitalizimin, që nuk pata kota flisja sepse duhet të trajtojmë edhe temën e ditës, pa përfshi të gjithë këto ndryshime dhe që të arrish pastaj dhe të me të vërtetë të prodhosh diçka për të cilën qytetari shqiptar është ka nevojë dhe adreson nevojat e tij. Mjeku nuk arrestohet. Mjeku në qoftë se konstatohet me një shkelje të ligjit, ligji ka ato prerekuizitat e veta, kalon gjyq, dënohet. Unë jam mbështetës i ndëshkimit të çdo lloj shkelje ligjore, qoftë edhe nga kolegët e mi mjek, me qoftë se provohet se ai mjek ose ai mjek dhe infermier realisht kanë shkelur ligjin, realisht kanë bërë ato shkelje ligjore për të cilat akuzohen, të marrin dënimin sipas ligjit të tyre, po jo të liçohen publikisht pa dalë vendimi i gjyqit, madje as vendimi i gjyqit për t'u arrestuar. Por ndalimi reklamohet si arrestim dhe mbi të gjitha me fotot e tyre që është e papranueshme për të paktën për vizionin tim dhe të paktën për botëkuptimin tim.